Ajo që këta... Sa i thot 20 milion euro? 20 milion euro. 20 milion euro, thot Këlliç. Mimër tani, unë besoj që ky transportit Londrës, se për shpirt e kisha bërë vet. Po kur del kjo llogari, ka llogaritme standardin autobuzit Londrës, ajo me këta tonat që lin rruga, po mentor. Me këta që përplasin autobuza në Londër e në Paris. Edhe që aksidenton, kjo është më se normale, se kur kishe 100 autobuza, kush do përplasit? Tani që ke 400, ajo që llogaria duhet bërë që 400 autobuza bëjnë 250.000 euro copë. 400 autobuza bëjnë 100 milion euro. Se të paktën ke llogarit, besoj u aprovoj që jam i sakt. 100 milion euro vetëm ti blesh autobuzat, se këta mendojnë që vetëm do bëjnë xhiro me autobuz. Dhe pyetja me që ti gota më është me rinovu dhe flotën autobuzave. Këtë po, jo, kjo është vetëm kostot operative, miku im. Kostot operative. Se prandaj them që bashkia o shok, do ca njerëz serioz. Në vërtet flasim në mënyrë sportive me njëri tjetrin, por kur shkojmë ke puna jemi njerëz serioz. Se ata harojnë që duhet paguar edhe karburanti, duhet paguar edhe siguracione, duhet paguar edhe paga minimale, duhet paguar edhe bankat ku kanë overdraft edhe. Pra nuk është vetëm hajt bëjmë xhiro me autobus për një vit sa për të kapë ca vota. Dhe pyetja që po ju bëj, kur Luksemburgu e bëri vetëm pas 97%. Nëse po sa të shpjegova që Tallini erdha vetëm sa po të shpjegova. Mirë, ne ta mbarojmë. Nëse thua Tallini, nëse thua që të trafikut e provuar që nuk ndryshoi as 3% më ishte. Sa është matematikë? Nëse thua që subvencionon 10%, më dëgjoj pak. Me 2 milionë euro në vit, më dëgjoj pak. 100% është 2 herë 5 edhe. Po jo, mëse nuk subvencionojmë ne kredin që ai ka marrë në bankë. Unë i subvencionoj atij naftën, e cila është një kosto operative ditore, pra nuk bëhet fjalë. Jo, thjesht subvencionoj 10%, jo në thetresa. Këtë po them, pra po të kishim shumë se kompanisti nuk do i blesh autobuzin me goma të. Ju thua që do kompensosh bilionin e qytetarit. Subvencionimi që i bën sot me 10% kushton 2.1 milion euro. Ka shpjegoj një gjë në vit. Tash, edhe ky dhëndri jon, dhe ai Lulbasha ishin në një administrat bashkiake, ke Trami. Një ishte kryetar bashkie, tjetri ishte drejtor në bashki. E provuan këtë histori, pra ishin të dy në të njëjtën administrat. Unë nuk habitem kur e thot një kot, po të kesh punuar në bashki, ta kesh tentu gënjeshtrën. Se thon kur më gënjen një herë, haram e paç. Kur më gënjen dy herë, halal e paç. Se i bie që jam mund të rrullaku këtu që ha atë të Tramit dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Dhe po ju bëj edhe një pyetje të fundit. Pasi u provova që Tallini dështoi me sukses dhe nuk ndryshoi fare trafikun dhe tha o financat dhe kryetari shkoi për atje ku shkoi. Atje ku shkoi. Po ju them që i vetmi qytet e ka bërë dhe Baltimora që na përmendet, Baltimora ka 4 dollar morë vajti ardhjen. Baltimora e ka abonen 76, nuk e bëjnë dot. Po dhe fundit, mund të një batut fundit, një batut fundit.